Edhe këtu ku këtu ka qenë një çift i thyer, që supozohet Që ju doni ta ngjisni me zor. Si ta ngjisni me zor? Jo, jo, neve? Kush do me ngjit me zor? Jo, po që i përgatisni dreka darka, ku dim. Pse kam përgatitur as drekën as darkën? Nuk ka faqe Ai, një ko si me tjetër. krisi. Unë në të punë kam, i Kievi. Zot ma. Është videoja që është dhënë ka qenë pasi ata janë ndarë. Nuk mjafton ti se ti edhe djali i ri, domethënë janë ndarë, më ishin çift u ndan. Kush Ta problem? them, e vetëm mendim që kam unë është U fakti ndan, o Mateo, Mateo të lutem më dëgjo, reflekt, shiko, shiko, kur ti them fjalën më kupton. Pëlqimin ta kenë ta mbajnë e ta zhvillojnë, mund të bëjnë çfarë duan. U ndan, u ndan. Po mi ti vetë se ke cikletshme që do vije diku ku ti e di që je puth As me pak, me ishte as pak, me as je pak je fare, puth me fare, pse? ishte dashur me filan dhe të dy janë me i Të shok. më vi mua turp, të vi asaj turp që është puth me djalin tjetër aty, edhe e kanë parë. Qofse ka ndodhur se mbroj. Po, ka ndodhur, më ka ndodhur se e kanë parë. Nuk e kam Kështu shpikur unë. pavarësisht se Ka prapë ndodhur, si mas pra, ka teje i ndodhur. bie që edhe ajo ka qenë e ndame. Po pra ndame, nuk i vëgishtin unë. Po po them, jemi në situata paralele, e kupton? I ve frymën edhe me kokë, tu.